kush është Sokol Mujaj, pronari makinës që shkaktoi aksidentin në Shkodër. Të tjera detaje kanë dalë në lidhje me aksidentin në rënd mbrëmjen e shkuar në Shkodër, ku tre antarë të familjes Preka kanë humbur jetën. Ndërsa nëna e fëmijëve dhe një vajzë 10 vjeçare janë në gjendje të rënd. Familja Preka po udhëtonte me një automjet të tipit Alfa Romeo dhe është përplasur me një Forestrad. Dhe sipas të gjitha shenjave paraprake ka qenë parakalimi i gabuar i kësaj të fundit që ka shkaktuar aksidentin. Burime zyrtare nga policia bëjnë me dije se makina ishte në pronësi të Sokol Mujajt, i cili ishte në vendin e pasagjerit gjatë aksidentit. Mësohet se ai ka qenë person me precedent të mëparshëm penal. Ai është arrestuar në vitin 2014 për trafik raketash nga Malizi drejt Shqipërisë dhe është dënuar nga gjykata e krimeve të rënda me 8 vite burg. Mujaj kreu vetëm 6 vite burg, pasi në vitin 2010 ai përfitoi nga amnistia e presidentit Topi që i fali atij vitet e mbetura në burg. Sokol Mujaj është në spital, ku po merr kujdesin intensiv të mjekëve pas aksidentit të rëndë.